Në ambientet e galerisë së arteve në Ferizaj u hap ekspozita individuale me 75 piktura e autorës së Laura Siner Ibrahimi. Ajo tha se këto piktura që shprejnë mall dhembje e trishtim, ia ka dedikuar babaj të saj tashmë të ndjer. Këtë ditë është shumë e veçantë për mua. Të gjitha këto piktura që shprejnë mall dhembje dhe trishtim, ose trazim shpirtëror, si që thamon, shprehen ose i dedikohen njeri u që unë e veçaj, është babajem. Njeri u që e beshe artin, njeri u që më inkurajoj të bëja të që më thështë e shkirtë. Njeri u që do të më mungoj dhe do të një admirem dheri në momentet e fundit jetës ime. Kjo ekspozit nga njës të artit u cilësua ndër ekspozitat më të sukseshme që ka patur Galeria e Arteve në Ferizaj. Dhe dhëtë ekspozita Laurës është ndër ekspozita më sukseshme individuale në galerinë tonë dhe unë jam shumë i lumtur që Laura ekspozon në galerinë tonë dhe i pam dhejët në platformë në galerinë sonë. Gjatë procesit punës, sidomos të selektimit të veprat e sojë, kishëm i vështërsinë më të madhe sepse Laura kishte një bagazh goxha të madh të punëve të tyre të sojë dhe duke i selektuar një numër të madh mezi arritëm që t'i aranzhojmë në një formë më kontemporane, do thotë rreth 75 vepra të saj. Ekspozita e Laura Ibrahimit është një dritare më shumë për syt dhe për mendjen tonë të hetur ndaj të bukurës dhe së mirës. Njësu nga dëshira e mirë që kjo dritare të mos të gjithë kohë. Nëse shohim pikturat e Laurës, kudo që i shohim, edhe nëse nuk janë të nënshkruar, e dinë që janë të saj. Kjo dëshmon që Laura ka krijuar personalitetin e vet, e ka gjetë personalitetin e vet dhe ka bërë ballë të gjitha vështërsive që has një krijues gjatë rrugëtimit të tij. Drejtori i kulturës në Ferizaj, Naim Ferati, tha se shtëpia e kulturës do të jetë gjithmonë e hapur për krijuesit që sjellin vlera. Krijuesja jonë Viktoria, Mika jonë Laura, na sjelli një ekspozitë e cila na krijoi freski, në krijoj një ndjesi dhe qanë dhe kjo do të thotë që vezi për i dhej për pasojmë shumë, si në jetën kulturore, artistike, për në fusha tjera. Unë do t'ju falenderoj për prezencën, do t'a falenderoj dhe unë për punën në angazhimin e saj në krimtari dhe në jetën e përgjithshme kulturore dhe artistike të Ferizaj, duke i garantuar të gjithë krijuesit se kjo shtëpi apo kjo fëmijë e krijuesve dhe artistëve do të jetë hapur gjithmonë për çdo njeri, për çdo krijues i cili përfaqëson vlera të cilat na bëhen ndihmë krenar dhe prezantues dhe reprezentativ jo vetëm në Ferizaj, por në gjithë Kosovën. Ekspozita individuale e autorës Laura Siner Ibrahimi do të qëndrojë hapur deri më 22 nëntor.